pari. Jo, jo, edhe një. Edhe një të fundit. Okej. Baro. Bravo. Ai Murati, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Wow. Hajde se po ndite tek ai plani ashtu. Po, më shën se dish dolesh pak më ndet, lutem. Jo, për mua arri afërmi. Jo, në rregull. Duhen këpucët? Po mirë do ishte valla mos dilja pat. Ose mund të rish kështu, mund të mbash këmbët, arsi të duash ti. Kështu? Ose këm kryshë. Ose këm kryshë të duash. Si është shpi? Jo, me jo këm kryshë. Këm kryshë. Rrisë të duash ti. Dhe shatë lepe se duash. Ike vishë dhe atetit. Ike sa më komodë. Ike atetit, unë kam një lësë sekreti kur vinë instruktor palestre, kanë një pozicion në qëndrim, një postur. Një pozicion një është zakonë që në bitë gjitha kur shihje edhe në final planin e ajsit, kur rizi i saj, do më thonë, i formuar një skulpturë, vërtet, bravo ajsit, bravo. Ama unë nuk i shisja të sytë nga tatuajji që kisha në shpinë, skalitur. Ishte super tatuajsh, kjo tatuajsh ishte kompletu që përshkon shpina, i lezeqëm dhe ishte, dhe faktë më i lezeqëm ishte ishte në shqipë, se zakonisht i bëjmë anglisht, e kështu gjurë. Tani. Mirë unë që si isha mirë, po edhe aji që e bonte. A pra ndaj e përë shqipë? A një thashe duha anglisht. Ta mu tha, po kam halë thase, po ta përkthej, morë edhe ashtë ta shkryrë, s'ka problemi, dhe ashtë dhe po dollë. A jo, se mos në dirë gabim, tha, dhe dhe keqë, parë zotë, fu dhe si kushë. Dhe s'farë shkruan aty, s'farë shkruan aty ta ma? Atëherë, me bërë të buzishesh dhe kur nuk isha më shpes, gymë. Për palestrën, dedikim për palestrën. Qëfar ka ndodur? Ka shë një periud jo e mirë një jetën të ndë? Jo, jo e mirë, po thjeshtë nuk ishin dakord familje ime. Që ti të studioje, pra, të merje këtë drejtim. Dhe ti të regove që ti do të bëjë. Unë i të regove që ishte... Në mëndë, ishte gënajësia ime më e madhe që unë mund të hecja njëtë. Ishte prirja ime. Ishte prirja ime. Po pëse nuk donin? Faktin, ndoshta me ndonin që s'do kishe të ardhë me këtë fush? Po ku di, ndoshta dhe aji e mentaliteti si vishesh në palestrë, atë të di unë. Të regimi i formëve, që në sabun për atë formë. Ose nuk ishe shumë pritëshmëri, edhe kjo nuk ke shumë pritëshmëri tek një sportit tjelë. Po ta shumë që flasëm ke arritur t'i bindësh, pra janë të shumë të bindur familja jote që ke zjedhë rrugën e dur. Po po, normal. Edhe ta e dim për shumë. Edhe janë krenarë më në fundë. Ja, ka arritur kjo të ndijesht, që të më në fundë ja dole dhe të regova të rrugën, ja, doja ditja. Më bënd të ndijem shumë mirë, sigurisht. Shumë mirë, sepse bërë atë që desha dhe nuk jam pëndu kurras. Të ka ndryshuar palestra për mirë? Shumë. Në stilin e jetesës, në mentalitet, në mendimet e tua? Shumë, shumë fare, nuk kam fjallë. Ku e vërre? Sa vite të bënë ty një herë? E vërre, sepse çdo ditë që zgjohesh, ngrihesh me një motivim shumë të madhë. Dhe më thonë, motivim, ndihesh mirë. Faktën, kur e shikon vetën pasqyrë, është çdo ditë një mrekulli.
Çdo ditë ai ndryshimi ta jep atë refleksin te vetja që po. Për diçka shumë e mirë. Pastaj mos themi për ushqimin, për domethën trurin sa më shumë, për stresin, po. Janë gjitha këto stile jetese. Për ti fakti po. Që shumë njerëz të besojnë ty dhe trajnohen me ty etj etj. Po. Ti e arrin ta ruash rutinën çdo ditë që stërvitesh edhe vet? Po po. Nuk bëhet fjalë. Unë edhe nëse marrë në orë 9 ose në 10, unë pa bo vetë stërvitje nuk i kënë shpi. Edhe kjo është dhe vërtetun. Dhe sa orritin në palestër? Po, unë varet pas orareve, më shkon dhe gjithdita. Gjithdita në palestër? Unë të kemë pushim një orë, dy orë në drekë edhe gjithdita. Sa vite të bënë a esë që e futur që me shpëllime? 10 vite. E pra, shiko tani, që t'ja jepim një informacion, dhe mësën, investimi dhe trupi jotë më bëhet me 2 muaj, 3 muaj, dhe bëjt tani në verë, për para verës, dhe bëjt qik trupi se dhe shkojmë plajsh. Edhe bëjt me bora, s'ka? Ajo është me gënjë vetëm, pastaj, por ja, ne nuk jemi, si da them, nuk jemi operacione plastike që ndryshojmë trupin për një muaj, për 2 muaj, jo. Çdo gjë ka kohën e vetë. Po. Edhe nëse ti e vazhdon, do më thonë, do e shikosh ndryshimin dhe të mirën e kësaj stërvitje. E pra, se kanë dalë disa deklaratet në pas pati dhe reagime nga instruktorët e palestrave, që dorën disa personazhe video, thanë që direkt me njëherë pas lindjes, me një muaj, ndërkohë që jam duke i dhënë gji fëmijës tim, e kam barkun rrafsh, i kam vithët e ngritura, jam në top form. Po, bravo që tek të tyre një lumë të është zgjidhje tyre, por jo që bëhet me palestra. Jo që bëhet me palestra. Jo. Po ti këtë pasion, si të ka lindur këtë pasion për palestrën, se folëm për faktin që e ke pasur pasion, por ta dimë po. Edhe si të ka lindur këtë pasion. Atëherë unë kur isha e vogël, kam pasionë këshu në volejbol, edhe e kisha qef që më fusnin e për sporte, prindrit, edhe e adhuroja. E shikoj e rria gjithë kohës në për paralele, edhe ishte një fëmijë shumë aktiv, do më thonë, kisha shumë qef sportet. Edhe një ndër këto thoja, pse jo, kur të rritëm mund të bëhem, do më thonë, mund të merë me stërvitje, mund të arri... Po, me fizkultur të shkonë më ndja njërë në fillim. Po, sigurisht e ne kemi qenë... Ka qenë ka që përhapur palestra. E pra, palestra, po, si kultur, po e vërtet. Pikërisht e kjo, me kulturën e re të bërit palestrë në Shqipëri, vinë për të dopsuar, vajzat, djemët, vinë për të bërë trupë, vinë 2 muaj para verës, si është kjo balanca? Tani, kam parë shumë që këto këtë fund janë civilizuar shumë, edhe vinë goxha, ka dhe nga këto që i përkushtohen shumë, por shumë pak janë ato që vinë sa për të dukë, shumë pak janë. Janë, okej, do më thonë, më ka pëlqyer kjo gjë këto kohë, vitet e fundit, është përhap shumë. Vinë moshat të mëdhaja për të bërë palestër, çfarë moshe kryesisht ka bërë përshtypje që se ke prit? Mos them 60-65-70, më falë, 60-65. A, okej. Këtu. Se 70 edhe mund t'jem, po, që nuk ju adim. Se ato zvojnë nga romatizma dhe vinë në palestra, po janë romatizma dhe përkërsojnë. Shiko, se është pak i çuditshme se është që është edhe moshë. Kanë nga këto që vinë kanë nga këto që bëjnë pilates. Do më thonë, kanë nga këto që e kanë një se zemë 30 vjeqe dhe nuk e kanë shkëput kur. Ka lojët e ndryshme individesh. Po, të bëmë përshtypje për shumë që ka ushtrimet të specifikuara për këtë moshë, si niset një ushtrim në palestër, nësa jo vjen 60 vjeqe, të do bë palestër. Po, por këto sigurisht nuk futen e për vegla, këto mund bëjnë vetëm ushtrime joge, do më thonë ushtrimet më thjeshta, ushtrime kardio që janë shumë thjeshta për moshën e tyre. Dhe pastaj joga duket sikur ka ushtrime pak më të lehta, pak më spirituale, të formson trupin joga? Nuk është vetëm për qëtësi shpirtërore? Okej. Joga është edhe më shumë shpirtërore, ka të bëjë, do më thënë, është futet gjithmonë tek stresi. Nëse ti, se është një fjalë, nëse ti si e kuruar për brënda, do kurohesh jashtë, që do të thotë. E rëndësishme është kurohemi brënda njërë. Joga është shumë e rëndësishme për trurin, për forcimin e muskujve, nga ana psikologjike, në regullimin e stresit, ankthit, edhe për një gjumë të qetë. Nëse fillon e bënë jogën, dhe më thëmë vazhdimisht,
është ka benefite pafund të mira. Ju bëni yoga në palestër sepse duhet janë klasa pak më të përmbledhura, ndoshta me muzikë në sfond, jo me njerëz të tjerë të qartë. Gjithmonë atë ambientin e vet kam pasur. Do të thotë ku ka vegla klasa, jo ku ka vegla, gjithmonë kur jap klasat, 10 minutën e fundit do e bëj gjithmonë yoga. Ua, kjo ushtrimi aty se pashat ushtrimi me 30 kg të këmbët që mbante dhe... Kjo pastaj është kalon një tjetër nivel. Sa ishte pesha këtu? Këtu kena që më përpara. Këtu 100 në Mosgaboj? Qa thua? 100, po. Këtu i kemi një vit e pak, dy vite që më përpara. Nuk e dim. Ndërkohë, për ata që na ndjekin dhe na shohin nga shtëpia, është mirë në fakt yoga që të jetë një rutinë e përditshme e çdo personi në shtëpi, që të paktën ushtrimet më të thjeshta për ta nisur ditën me yoga. Është shumë mirë, sidomos për nënat shtatzana, është shumë e mirë, për zonja që po flisnin për moshën, është shumë e mirë, por edhe për rinin. Nëse ti bën një aktivitet e zemë me pesha, nëse ti kushton 10 minuta ose çare kore yoga në fund, është perfekt. Domethënë, e ke gjithatë qetësinë e shpirtit. Po mëngjesi është më i mirë ta fillosh me yoga apo me aktivitet me ushtrimet? Me aerobin ndoshta? Po. Mëngjesi varet pastaj ka individë të ndryshëm që pëlqejnë yogën, pëlqejnë. Për ata që kanë në total 30 minuta kohë për të bërë ushtrime, për të ngrënë bukë, për të bërë gati për të ikur në punë. Është çik në flas për jashtë për veten. 10 minuta mjaftojnë për shembull për të bërë një lloj nxehtësi. Për yoga po. Për yoga. Për yoga po. Mjafton. Po nëse për vetëm punët e shtëpisë, sa quhet që kemi bërë aktivitet fizik? Po edhe ato aktivitet janë. Po do të bëjmë. Madje janë aktivitete më të mëdha. A po, e shikon, po ne bë kemi palestër për ditë në kushtet e shtëpisë. Po, po, fik. Ndërka që se ne bëjmë ushtrime për gjithë trupin, pra full body workout në mëngjes, sa është ai minutazhi më i shkurtër i mundshëm që ne mundemi që ta zbatojmë në mëngjes? 35-40-45 minuta. Okay. Te kjo është okay. Nuk po themi sepse vegla duan edhe pak kohën e tyre, mund të shkosh një orë e gjysë, por kjo workout mund ta bësh 40-45 minuta. Okay. Nëse s'ke kohë, thash edhe 30-35, është asgjë. Ndërkohë është bërë kaq shumë ta prekësh. Po, është bërë kaq shumë masive kjo çështje e diskutimit të ushqimit. Të do bësh palestrë shumë fort, duhet të hash ushqim shumë të mirë, mos mbani dieta sepse nuk keni rezistencën e trupit. Për ty si është? Kjo është e vërtetë në fakt. Sepse të stërvitesh fort me pesha, kur ndërkohë ti vetëm mund të djegësh, edhe nëse ne harxojmë më shumë kalori se sa marrim nga ushqimi, do e kemi problem në ndërtimin e muskujve, sepse vetëm vetëm djegim. Po. Okej, okay, kemi atë muskulin fin, por nuk do shtojmë, nuk do marrim mas. Pastaj për personat që janë në rënje, në tonifikim, sigurisht duhet han pak vakte më pak, domethënë se sa ose kalori më pak se sa harxojnë. Po, shpeshherë sugjerohet fakti që gjatë dimrit ne duhet punojmë vetëm për ndërtuar masën muskulare edhe më pas periudha e prillit ose e majit për të dorësuar për definimin. Është strategji që përdoret me të gjithë kjo? Pra le të themi pak a shumë të gjithë. Ato që e kanë vërtet fitnessin që kanë vite që bëjnë pa. Po. Po një fillestar mund ta zbatoj këtë strategji? Një fillestar që sapo e ka nisur palestrën. Po, sapo e ka nisur jo, të paktën duhet të kalojë një vit. Ah, bravo. Gjashtë muaj një vit. Po. Po. Sepse çfarë ndryshon tek të bërit ushtrime, tek definimi i muskujve, i trupit, formësimi tani? Tani, jo, s'ka problem. Tani në moment që ti në dimër, e them, që merr mas, okay, nuk i rri aq strikt ushqimit. E zem për shumë ti e konsumon edhe bukën, konsumon pak kalori më shumë se sa ti ke konsumu në vaktin e definimit. Kurse në definim do ulësh deficitin kalorik, edhe do heqësh e zem bukën, do heqësh karbohidratet, që ti t'jesh sa më fin. Është vetëm tek ushqimi apo edhe tek ushtrimet? Tek ushqimi, jo, jo, s'kan lidhje. Jo, jo, ushtrimet i ke mund t'i bësh. Si në dimër, nuk kanë dallim. Vetëm ushqimi.
Ndërko do në bësh në një ushtrim për shumë për mëngjesin, për... Do me vërstime. Ata që shikoj zgjume dhe të... Ishtë ajti do me vërstime. Do me vërstime, da. Unë sot për shumë nuk mundem të përdo të ushtrime. Do t'i heqesh. Po, oke, dhe kalim dhe kumisit. Shiko, unë thash që shyri rinisi palestrin që të të arri disa pompa më shumë. Ma dje, di shfarë rinë, shumë qef atë ditën e këmbëve, leg day. Uj. Ashtu, a shkrime për këmbët? Desperate, jo, atë për këmbët nuk i bëj tani në mëgjes. Dhe mos me bës kuot tani në mëgjes nuk më intereson shumë. Po thoja për shumë të që njerëzit në shpi, edhe duke nga dëgjuar ne, duke nga parë, mund të bëjnë disa ushtrime palestra. Po, pa tjetër. Tani do nga imësosh vetëm ti taksirat, unë për arsyet të tjera nuk që ndodhë sot që të të shoqëroj. Ne jemi pak të ngathët sot, por ti je normalisht je mjeshtreja. Asti jo, po keni vesh, i keni vesh kastile ta ka që... Kastile, dini që do vjetë. A i si e fantastike. Po ne bëjmë palestër dhe me takëm. Ashtu? Ma di është më mirë, për të qështën e muskujve, po, viseve, fjallë. A shiko? A ty para direkt, të mbash atlete taksirat. Po, po, do i mbaj atlete. Mos ta bëk shë para kalime, shtu parë, se në... Maj vetën të... Po, për të qemi të gjithë në pasaj. Të të drejton. Atërë si fillim, para se ne të nisim stërvitjen, gjithmonë fillim me nxehjen e muskujve, që janë të rëndësishëm. Okej. Imi tek shpatullat. Ndërkohë unë shikoj se si i kryohen muskët mbrapa tek shpatullat, tek shpina. Gjithandej. Ua. Total. Po. Kur bëjmë full body, për jenë të rëndësishme. Kjo është të nërshme, kjo. Se? Të lovë. Po. Kjo është spot i plot, apo është gjysëm? Po. Po, mund të... Këtë për të nga trebuar pak, mund të... Edhe mund të këthehesh pak shu anash, po mund të... Anash, profil. Pak, po, profil. Po, hajde... Për të këthehemi. Po, fit. Jemi kundur, ajsi, kundur. Okej. Po, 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 hajde, hajde... Afro pak më këthej, bravo. Kje fantastike. Wow. Qa do këshim zënë ngërë që dhjetë erdër. Qafu. E pra janë ushtrime që mund t'i bëjmë, letësisht, shumë letësisht. Në gjdojmë. Mund t'i bëni? Unë pra e që durë, mine. Ushtrim shumë se gjdojmë. Nga sa minuta mund t'i bëjmë për se cilën, pra? Nga 30 sekonda. Sekonda. Mos me thonë për setet që janë nga 15-20. Pa. A kë të shëndruar e të këshuar është? Të drire të gjithë trupe. Shto? Jeshtë ne imë në të moment që admirojmë vetëm, të kemi asë gjë në dorë. Ne vetëm rrimë. Kapim jesë në nësore. Po. Nëse bëjmë me pak peshë është akoma më mirë. Po. Ndjesë. Po. Mjaftoj dhe se. Po. Balkan pa. Perfekt.
E vërtetë. Bravo, Ajsi, bravo. E di shumë mirë se do doni të më shumë por që mund ta ndiqni Ajsin në rrjetet e saj sociale, sepse aty ka pafund gati video që edhe mund të kontaktoni Ajsin, por edhe mund të shikoni për ushtrim më shumë. Faleminderit shumë që erë pas herë në emisionin tonë. Kënaqësi edhe imja që ti jam këtu pranë jush. Faleminderit. Ikim publicitet.